Rritëm, Sala ta ngreh humorin, të kënaq, sepse beson veti pari, pasaj na I transmeton edhe neve ta besojmë. Është frymëzues. Nuk e dim, ishte lider që ishte I lindur, apo e bëri Partia Komuniste. Apo e bëri puna, se të bën edhe përvoja, mund t'jesh edhe I gjymë, po të bën edhe përvoja. S'ka ndonjë gjë, të bën edhe përvoja. Amo, jeni të kënaqura? Jo, Si jo. Si jo. Kemi afërsisht 30 vjet demokraci. E di që thot 30 vjet janë 3 dekada. Pavarësisht që ne na ka bllokuar politika, s'kemë çfarë bëjmë. Janë energji shqiptare që kërcasin ikin në Evropë, në perëndim, atje japin kontributin se këtu na ka bllokuar, na kanë luajtur fen, edhe ndërkohë ne nuk po japim dot zgjidhje. Nuk po japim dot zgjidhje neve si qytetar. Po pse më kaq të vështirë kemi çfarë drejt karakteri pas kemi patur? Si nuk dalim ti kapim përfyti atje, përfyti ti kapim more, ti përfyti. Të I shikojmë si Sultan Muratin I shikojmë, që të gjithë ta që na drejtojnë. Si nuk është nerv. Është revolt, si nerv, është pëlcet. E kuptoni juve çfarë ndodh? Gjithë bota perëndimore ose gjithë bota e cila ka vlerë lirin demokracinë, ndjenjë ndaj lirisë demokracisë, nuk pushojnë këto 5-6 ditët e fundit për të festuar 30 vjetorin e rënies së murit të Berlinit, 30 vjet nga rënia e murit të Berlinit, nuk I thon pak. Po sa mira shpirtra shqiptar kur e kanë dëgjuar fshehurazin gazetë e Amerikës asaj kohë, u kanë shkëlqyer syt nga shpresa, u kanë shkëlqyer syt nga besimi që dhe këtu mund të ndryshonin gjërat. Nuk është pak. Është muri I Berlinit, është event botëror që prek drejt për së drejti emocionalisht shqiptarët dhe drejt për së drejti aspiratën shqiptare. E prek, nuk kemi çfarë të bëjmë. Praja u kam thënë, 100 terja u kam thënë. Nuk po pyet njëri për Edi Ramën, për Erion Veliajn, këta janë thjesht, si quhet ajo, ndërmjetësi tanë. Pra këta janë thjesht ndërmjetës të ëndrës tonë. Nuk besohen fare nuk besohen, fare. Merret I një gjerman këtu vere për të kryeministër, vere dhe Edi Ramën edhe hajtë të shikojmë kush do votojë më shumë. Rama nuk merr kokër vote, Velia jo. Pra duhet ta kuptoni qartë që edhe mirë dhe pastër. Këta që na drejtojnë janë thjesht ndërmjetësa të ëndrës tonë dhe asgjë më shumë dhe gjatë kohës që ata bëjnë ndërmjetësin e ëndrës tonë dhe vjedhin nga pak ose nga shumë. Kjo ngelet për të parë. Po si mos e kem nervë, më shoko. Shoko. Si mos e kem nervë, por nuk flas për ju anadollët, unë orientalet dhe juve me mendësi afrikane. Nuk kam fare për juve nuk më duheni hiç nga një ran. Jo, më duheni. Jo, si s'duheni. Jeni mrekullueshëm. Si s'duheni juve. Ju jepni ritëm ore marketingut ore, rrisni shikoj shmërinë aty. Shikojnë donatorët që këtu bëhet namje. E pastaj vin donatorët këta perëndimorët bëjnë reklama, na duheni ose s'na duheni. Edhe kështu edhe ashtu. Po ndërkohë juve e ngritët në një pyetje me veten tuaj, Tani jemi ke Tarzani Tiranës. Tarzani Tiranës është termi më I bukur që unë I kam gjetur aty. Kush është ai? Është Erion Velia. Jo e dini se sa I vlerësoj unë Erion Veliajn për punën që bën. Për pjesën që ai e bën. Pavarësisht që ai e fryn, pavarësisht që është manipulator, por shumë mirë tani edhe çdo kush po të ishte në krye të bashkisë do dalloheshin cilësitë e mira dhe të këqija. Po ne do marrim cilësitë e mira të Tarzanit. Pra derisa të më sot nuk na ka ardhur një kryetar bashkie me këtë energji, me këtë ritëm, me këtë si ta them unë, integritet. Por ndërkohë na ka lindur një problem I madh. Me Tarzanin e Tiranës, kryetarin e Bashkisë Tiranë Erion Veliaj, na ka lindur një problem I madh shumë. Nuk mundemi ta lëmë në heshtje. Duhet ta nxjerrim pak në sipërfaqe për të gjetur ndonjë përgjigje. Si mundemi ta lëmë neve kështu? 8-9 nëntorin 1989, një eveniment që gjithë bota e zhvilluar perëndimore organizoi takim. Pra, qoftë edhe një gjë banale, e përmendi. Dhe nga ana tjetër kemi Tarzanin e Tiranës, I cili nuk organizoi asnjë aktivitet. Ore nuk tha asgjë as në faqen e zyrtare të Bashkisë Tiranës, asgjë nuk foli lidhur për
këtë datë të kaq të shënuar, për këtë rast, për këtë pjesë që ka të bëjë, për këtë datë të cilën ka të bëjë me lirinë e njeriut, ka të bëjë me drejtat, lirinë, me fetëtera, dhe ndërkohë la mirgun. Okej, në rregull, nuk ka ndonjë gjë se ku ta ketë mendin më përpara. Por çështja është se ne kemi parasysh, kemi parasysh Tarzanin e Tiranës, Tarzani i Tiranës një gjë banale nuk përton ta promovoj, banale dhe fare pa interes për qytetarët e Tiranës, i jep vëmendje të thuash ti u bënami. Ndërkohë ai ashtu e vlerëson dhe ne s'kemi bërë shamat fare, ne s'kemi bërë shamat. Ne atë kemi drejtor, atë kemi menaxher. Derisa të vinë zgjedhjet e ardhshme, atë kemi. Apo e ka me qef kjo edhe një kështu, çfarë quhet? E i mandat tjetër përveç kësaj, nuk na duhet më shumë se kaq, po ndërkohë nuk zhvilloi asnjë aktivitet, nuk organizoi asgjë. Thuaj shti që data 9 nëntor 1989 nuk kishte ndodhur kur. Ora ky është edhe djali i ri, por ky është moshaime, Ora çfarë ka ky që duket sikur urren perëndimin? Mos them që urren perëndimin, çfarë ka ky? Ora çfarë ka ky? O Velia, çfarë kemi o zotëri, çfarë ke? Ora çfarë kemi po çfarë kemi që ndonjë ngërç me Gjermanin, çfarë kemi? Ora e kupton ti që Gjermania, Austria, Amerika, Italia, këta janë vende që shqiptarët i kanë në zemër. Ora po si ka? Si? E kishe në mendje. E sa brillant që jeti. E kishe në mendje, por nuk e realizove dot. Ndërkohë atë rastin e memorialit turk e kishe në mendje, por i luajt e fene, e nxorën sipërfaqe. Pam patje trenk. Rrofshin dëshmorët e puçit të shtetit. Na i mbajtën Erdoganin në krye. Jo më shumë mirë, edhe atë mirë e menaxhove. Po dole, po, ne e dim. Jo ne e dim. Pak e dim që ti vrapon pas lekut. Pra ti i nderuar, zoti kryetari i Bashkisë Tiranë vrapon pas lekut. Pra ti thuaj tika, shoqata turke këtu, ajo zyrtarja, me fort nga donacionet, ka bërë ndihmë, ka dhënë ndihmë, ka ndihmuar aktivitetet e bashkisë në çdo rast që është kërkuar, me këndelojrash, me shkolla, me çfarë ti mendon, dhe ti për këtë gjë i nxore direkt pllakën. I mathi, pllakën, memorialin. Si e menaxhon. Pra në një farë mase ti indirekt, i nderuar, po ti nuk mundesh po këtu s'ka këtu, prandaj më duhet një zë media në nivel kombëtar, mos e ka kallëzonja unë këtyre. Pra ti në një këndvështrim tjetër, e di si e sill si puna e Osmanëve kur na pushtonin. Se këtyre që bëheshin, ndryshonin në emrin, që përshtateshin më shumë me vlerat të sunduesve, u jepnin përfitime Turqia. Kurse këta që nuk përshtateshin, i godiste. Të njëjtën gjë po bën edhe ti. Pra në një formë tjetër, jo ti Turqin ta menaxhosh shumë mirë dhe donacionet ja marrësh, e ti thua faleminderit e ti themi faleminderit. Por jo në një vëmendje kaq të madhe, ose dakord, po ti je politikan, shumë mirë, e bëre atë. Po pse i le në mirgull këtë? Si më le në mirgull ëndrrën shqiptare perëndimin, e di çdo të thotë më. Ai di çdo të thotë. Ai di çdo të thotë apo jo. Po diçka ka sepse ne nuk e besojmë kur që kjo ishte një rastësi që ty të shpëtoi. Të shpëtoi ky lloj eventi pa të organizuar një gjë të vogël aty në qendër të qytetit, të kryeqytetit. Çfarë të ka shtyr? Mos ndoshta i ke dërguar ndonjë letër e Merkelit ta festojmë neve aktivitetin ose ambasadës gjermane, e bën ti. Ti je i keq fare për këto gjëra. Mos më. Ti je si je ti je dhëmje për këto gjëra. Ti për të lypur lek donatorëve, je nëna vet. Ti je i papar. Tek një letër ambasadës gjermane. Velia. Ju urojmë për këtë datë të shënuar 30 vjetorit të rrëzimit të murit të Berlinit. Shqipëria bashkohet. Pasaj në fund Velia i të shkresës që i dërgon Bashkia Tiranë zyrtarisht ambasadës gjermane për ta organizuar dhe nisi aktivitet këtë me këtë. A bëhet pjesë e një bashkëpunimi nëpërmjet sponsorizimit edhe bashkia, edhe kjo, edhe kjo ambasada gjermane? Ja ke dërguar e dyshoj fort këtë ke ty. I ke dërguar letër ambasadës gjermane për sponsorizime për të bërë këtë aktivitet. Je i madh fare. S'ke marrë ndonjë lek nga ata ti. S'ke marrë ndonjë lek
Edhe kale në heshtje, sa negativ je kriju, negativ je treguar, sa negativ je treguar. Si mo e lek shumë, e lek, thuaj s'ka lek bashkia të organizoj një event, një diçka për kujtimore për këtë datë të shënuar. Ore janë mira, miliona shqiptarë që nuk ju pyesin fare juve, fare! Mendjen e kanë ke perëndimi, pra në kuptimin që kultura perëndimore të jetë këtu, si mo e lek shu, po s'të dhanë lek, ambasada gjermane, e bare prej natë, kurse këta turqit kanë dhe lek fuqishëm që u vure atë plakën. U vure një plak pa pikën e estetikës u vure, aq shumë u tale. Po si mundesh të drejtosh kështu qytetin, më burrë, si mundesh ta drejtosh qytetin ti o Baçevan, vetëm duke paturi dhe duke dalë jashtë pulsit të qytetarëve. E diti ku e kanë mendin, pulsin, ritmin, qytetarët e Tiranës. Po kjo të duhet ty pra. Pashtu mund të vijë dhe njeri ty nga Afganistani nuk vjen. Nga Afganistani nuk vjen, por mund të vijë ndonjëri nga shoqëritë orientale, siç të ka ardhur, e të paguaj pa fund ty, dhe i bi që të na futësh këtu kulturën orientale, vlerat orientale, mendje. Po dëgjoj. Si? A mos i e thuaj, të shpëtoj, harove fare. Si harove? Harove fare këtë datë, po ti ku ishe ti kur u rrëzua muri Berlinit? E mban mend apo jo? Unë se që dëgjonja kështu, isha i vogël, se që dëgjonja kështu në për njerëz, por si kuptonja, se ishte akoma Afrika. Si më të harove, më bërë po si më harove këtë datë, po jo më nuk e haron ti jo nuk e haron. S'ma mbush mendjen ti, e shikon si mundohem të bëj lidhjen e se bëj dot. Ti nuk e haron morë, o veliaj, ti nuk haron asgjë. Jo ti, por edhe ata qindra njerëz që ke të kap kjo grokësima se marrë vesh, qindra njerëz që ke ti nga pas, të kujtojnë, ke agent. Tani na thuaj, ja dërgove letrën ambasadës gjermane apo jo për sponsorizim, apo ma thuaj, kjo është 100% në natyrën tënde, se i mafti. I menaxhon mirë këto gjëra. Bo, të mbaj mend kemi afti, brillant ishe. Ti ishe magji për të thithur donacione, ti ishe magji. Pam, 4 postera atje ke pishat e bulevardit, 100.000 euro projekti. Tak. I mathje. Më pëlqen për këtë gjë. Por puna është që po del jashtë pulsit vlerave të shoqërisë shqiptare. Si më e le kaq në mirgull, më përshgoxha minus o Baçevan, o administrator. Shgoxha minus, si e le më këtë datë më. Pra ti le brezin e ri, ke parasysh ti le të gjitha ata 30 vjeçarët e poshtë, i le në terë, i le që mos kujtojnë fare këtë datë. Si më një sekondore, të gjithë juve që jeni mbi 40 vjeç duhet ta dini fare mirë. Është shumë e rëndësishme demokracia, sidomos për shqiptarët, është shumë e rëndësishme, janë 45 vjet në diktaturë, e cila deri diku e kemi dhe neve, kemi pasojë ende që nuk po na ikën, nuk po na zhduket. Po si ta mbyllim tani? Na thuaj. Do dalësh të na thuash publikisht përse nuk organizove asgjë për 30 vjetorin e rrëzimit të murit të Berlinit. Na më na i thuaj diçka. Se s'të o si e thot sopore, po thuaj edhe njerë, thuaj. Ajo i mafje, të keqe nuk të jore, watcher menageri që je, lekist i mafje, lekist. Të shikoj edhe në për ato vendimet të Këshillit Bashkiak, nuk legje pa taksuar. Sa i mafje. Po thuaj, pra nuk të dhanë lek. Fakti që nuk të dhanë lek, nuk organizove asgjë. Na i ktheu përgjigjen. I mafje, gjigandje. Po mirë, po ata nuk të dhanë lekë sepse subeshe vona, nuk donin për një. Po ti, ku je ti që përfaqëson ëndrat, aspiratat e 1 milion tiranësve, ku je ti? Pra the varja dhe këtyre, i mafje, varja asaj Gjermanis, varja shqiptarve, thot, mua më duhen lekët. I mafje, sa bukur që e thua, pa kujton ti se u bet vonë shqiptarve për para parimeve demokratike, vlerave të demokracisë. Për 3 kënde lojra isha, i thret mendjes se nena duhen vlera, sepse vlera demokratike të merr edhe ty për leskash, të thot haj këtu, siç po të them unë në këto momente. Kupton ti? Po ti do t'i zbehesh këto që ti jesh gjithmonë komod me politikën tënde. E se ke keq, ja ke arritur, je i mat, Tëng donacionet, ka dhënë një donacion këta. Nga këto shoqërit nga orientale.
Trenke e bej ati nga një blokat të madhe, edhe fut këtu frymën orientale, luaj i fen, si që bere me ata qarquet, me memorialin turk. Nga ka dhënë lek tika, po të ka dhënë shumë mirë të ka dhënë lek. Po duhesh e bërë nderi, asaj s'kemi që, duhesh e bërë nderi, po, duhesh e bërë nderi. Pavarësisht që ti, po s'ke çfarë bën. Tani kjo është arsyeja për ta ditur. Nuk organizove asgjë me rastin e 30 vjetorit të rrëzimit të murit të Berlinit sepse s'mori asnjë lek nga ambasada gjermane. Dhe ti nuk doje të shpenzoj asnjë lek nga buxheti jot. Dhe ti i the dhe ëndrës së shqiptarëve që kanë perëndimin u the shko në drejtë s'më duhet. Sa i madh që je. Pra i bie që nëse nesër gjejmë ndonjë njeri që ty të jep lek, ti frap. E kuptoni juve çfarë është kjo? Frap. E bukur. I heq për një moment. Ua, qa komercializmi që je. I bi që s'transmeton lera fare ti. Ti transmeton vetëm biznes. Vetëm biznes. Ke bërë aktivitete për qytetin, por na vjeni natë për këta. Si s'organizove asgjë më për edhe, si nuk organizove asgjë më, për shumë ditë shenjtë më për shqiptarët më. Kanë dëgjuar zërin e Amerikës atë ditë dëgjonin fshehura, e pa besueshme, ai pe deklaratat. Ti e bën që komunisti e bër, se s'ka mundësi. Si? E lam Veliaj, gjeni juve përse Veliaj nuk organizoi asnjë aktivitet. Shkruani komentin tuaj, pse ndodh kjo gjë? Si është e mundur që bashkia nuk hodhi asnjë qindarkë, asnjë shkrim nuk hodhi në faqen e saj, një shkrim që është gjë më pa kosto, më periferike që mund të ndodhi. Tregtë bashkohemi pra lidhur me 30 vjetorin e rrëzimit të murit. Na çuditë të mase, Tarzani na çuditë e mase. Megjithatë Tarzan dëgjoi këtë shokun tën. Ky është si jashtë, ti je shumë lekis, po ky bën edhe politik, kurse ti s'bën politik, ti s'bën fare politik. Po më duket se ti s'bën fare politik. Ti mo shoko je, po të dhanë lekët ti luan fen. Mos e shikoni këtë. E përdor si letër, sepse është disa herë me ekonomike, u shkatrua me ato. Tani vërtet është edhe për diçka tjetër, por për diçka tjetër na i ka sjell tregu. Mua nuk më ndalon njëri që ta përdor edhe për një gjë tjetër. Kjo është të qenit mos ecësh drejt mendimit Matrix që na sill Tarzani i Tiranës. Na sill Tarzani i Tiranës dy aktivitete që këto na duhen. Ndërkohë ne do të mendojmë aktivitete të tjera që nuk janë zhvilluar, që janë në frymën tonë, janë në aspiratën tonë. Hey Tarzani, dëgjoj. Mos e vrit mend. Faleminderit që na ndoqët, ky ishte për emisioni Kodra pas bregut. Jemi çdo ditë nga hena në të premte, se sa bëj këtë prezantim, çdo ditë live. Para orës 7, diku midis orës 7, ja bëjmë live. Akoma s'kemi rënë, nuk kemi gjetur një orar fiks. Këtë e kemi si aranxhat, quhet, si aranxhat, sa për të hyrë, sa për të bërë nxemjen e ditës. Dhe gjatë ditës juve trenke shikoni, jepni koment, pra ne mundohemi nëpërmjet komedisë, sepse ashtu duhen sjell gjërat, komedisë do të thotë nëpërmjet argëtimit të sillim një aktualitet. Dhe aktualitetin e sillim në këndvështrimin ton, por këndvështrimet tona nuk përpuqen unike, këndvështrimet e mia nuk përpuqen unike. Prandaj kërkohet edhe mendimi juaj. Duke dhënë mendimin tuaj, juve arrini bëni një kontribut shumë të madh në demokraci dhe nuk e lini Tarzanin e Tiranës të votoj. Sipas qefit, ta lumsha unë ty. Bëra mirë mbylljen. Dëgjoj. Besoj tek Shqipëria, besoj tek talenti dhe forca e njerëzve të zakonshëm të këtij vendi. Besoj tek një atë, të cilin Zoti ka dhënë diçka i duhur, por çeli të